Qyrqja në Thyë FM dhe është vërtet evenimente. Edhe ju bëdh, edhe tifozët e Tiranës dhe Partizanit këtë derbi, me atë fjalorin mo që e kanë shkrisë dhe mos e radhe. Thema të shkreta, po erë sa djumë nuk duhet gjonja të shprejë. Sa duhet të cekja pa të ja, ma ma thuaj. Jam dhe akorde me profesor Lirin që do ketë fekat dan, do ketë shaj. Po jo dhe në ekstrem në ordinuta. Shumë kulminante dhe shumë absurde, shumë... Më thënë që nuk të bërë të kohë stadiumin e Napolit sot të. E doqëm. E gjove stadiumin e Napolit. Milan, Milan, vafa... Për me është normale, po jo non modern... 100.000 banore, vetëm ne jemi më dërshmi të dy njërë. Ja, nuk shko, nuk shko. Qa bëhet shumë? Vete në stadiumë, ka konotacion stadiumë, është sport, ka tension. Ka një maksimum dhe i kuat shko. Po, po, ja, matuaj, matuaj pak. Që isha në stadiumë. Ishe sot? Jo, të... Ndeshja e parë që u lujt. O, Veronika. Edhe më rastisi, do më thënë, kam qënë me një shoqen ti me afrë, dhe kam qënë vetëm në dyja femna, kompletisht me ishkuj. Nga fjalë nga më të ndryshme që thash me vete, unë nuk shkel më në stadium. Qarë? Do më thënë, ka një sharje, ofendime, pseudonime, do më thënë, ka një kategori pjesa e... Shiko tani, unë nuk jam të sharjet, dhe është mirë, Po, mos harrojmë që në stadium nuk jetë në bibliotek. Nuk jetë atë, në mund të sjetë atë. Duhet një mes me... Po, po, një dëmë dhe është një pjallëve, ke para zërë. Ke temë për Dhe problemi është se stadiumet e boshatisura, digjurat shumë. Bravo, bravo, bravo. Se kur është stadiumi madhë me komptare dhe atë e rëshani, pa atë e 22.000 veta, një atmosferë fantastikë.